Ndryshe nga vitet e tjera, procesit të deklarimit të rregullt vjetor të pasurisë në Agjencinë kundër korrupsionit do t'i nënshtruan edhe mjekët e institucioneve shëndetësore sekondare dhe terciare, si dhe profesorët e universiteteve publike. Deklarimin e pasurisë ata do t'a bëjnë nga 11 shkurti i këtij viti dhe do të jetë i qasshëm për publikun. Rreth 10.000 zyrtar publik, nisën nga presidentja, kryeministri, ministrat, deputetët, kryetarët e komunave e deri tek mijëra zyrtarë të tjerë që kanë pozita udhëhese, janë të obliguar të deklarojnë pasurinë në Agjencinë kundër korrupsionit. Procesi i deklarimit të rregullt vjetor sipas ligjit fillon zakonisht më 1 mars dhe përfundon më 31 mars të secilit vit kalendarik. Të nderuar shikues, këto e për